Ndërprerja e energjisë elektrike me muaj këtu në fshatrat e Rugovës ka bërë që shumë vizitorë të mos kalojnë pushimet këtu. Sipas pronarëve, kjo ka shkaktuar humbje të mëdha financiare. Në këtë pjesë të Dugaqinit nuk ka pasur furnizim të rregullt me energji elektrike qysh nga dhjetori i vitit të kaluar. Kjo ka ndikuar shumë, sidomos se ishin këto periudhat e festave, mysafir kishte plot. Gjatë kohës që s'kemi pas rrymë, kemi pas edhe shumë ankesa, përveç që nga ana e mysafirëve, edhe kushdo që vike, shike që një ndër, që me thonë, se animal elementar që nuk ekziston të paktën këtë zonën turistike. Ndërprerja e energjisë elektrike, përveç që uli numrin e vizitorve, pronar të këtyre restoranteve, u shkaktoi edhe prishje të pajisjeve të shumta. Dresha janë kohët se komuna nuk u doli në ndim. Humbjet kanë qenë mëdha, pavarësisht që kemi qenë me gjenerator, ka pas edhe prishje që nuk ka mujtë me përballu disa pajisje, sidomos nga ana e kuzhinës, kanë qenë trita gjona që pothuajse janë konsumu me kohën. Nuk kanë ndimu për shkak që vetëm në arsye ata janë domthoni privatizuar. Edhe puntori Agon Dresha i tregon se gjatë sezonit dimror humbjet ishin të mëdha. Se biznesi posedon këto shtëpi si i japin me qiro. E tash në këto dit, askush nuk është si qëndron pa energji elektrike. Kur s'ka energji elektrike, atër nuk ka as vajles, as vol, as internet, as kur gjohesh. Shpenzimet ju në konë dy herë matë ndoja, muj me thonë, si punëtor këto, muj me thonë se ma shumë ka pos shpenzime, se sa që ka pos fitim. Ndërprerjet e energjisë elektrike këtë si arsyeton me terenin e vështirë dhe kushtet atmosferike në këtë pjesë. Zëdhënësi Viktor Buzhala thot se vazhdimisht po punohet në teren për t'i sanuar prishjet. E reduktime nuk ka, ajo është dalje malore që shtrihet për gjatë bjeshkëve të nemuna, ku pos terenit të vështirë edhe kushtet atmosferike kanë ndikim të madh. Si rjedhoi, ka prishje të cilat ekipet tona janë duke i sanuar në kohën më të shkurtër të mundshme. Kjo gjendje është trashëguar. Duke e parë këtë situatë, KEDS së bashku me komunën e Pejës kanë filluar të ndërtojnë në fund të vitit të kaluar daljen e re për komplet rajonin e Rugovës, e cila në pjesën më të madhe do të jetë nëntoksore. Për këtë nuk do të kenë ndikim më faktorët atmosferik e as terreni, pasi do të bartet skaj rrugës. Pronarët gjithashtu ankohen se edhe pse nuk u furnizuan rregullisht me energji elektrike, ata paguan fatura me çmime të larta.